Përshëndetje zonja dhe zotërinj, ky është edicioni qendror këtu në ekranin e kanalit 7, ndër të tjera do të ndiqni. Vritet 57 vjeçari në fshatin Tale të Lezhës u qëllua me armë zjarri në oborrin e shtëpisë. Autorët dyshohet se janë dy vëllezër, shkak gjakmarrja mes dy familjeve. Humb jetën në Durrës turisti anglez në gjendje kritike 31 vjeçarja që ishte me të. Mbetet në det për disa orë pas defektit në mjetin me të cilin po lundronin. Gjykata e Tiranës la në burg trafikantët e armëve që u kapën me pistoleta dhe municione luftarake. Avokatët e tyre thanë se arrestimi u bë në shkelje të ligjit. Do të vijojmë gjerësisht me lajmet. Saga e gjakmarrjes mes dy familjeve që zgjati prej më shumë se tre dekada shënoi viktimën e radhës. Një burrë u qëllua për vdekje në oborrin e shtëpisë në Lezhë, ndërsa policia dyshon se autorët janë dy vëllezër që ishin në hasmëri me viktimën. Pjetër Kazën, që u ekzekutua mëngjesin e kësaj të diele, janë vrarë edhe dy vëllezër. Një 57 vjeçar u vra me armë zjarri në orët e para të mëngjesit të kësaj të diele në fshatin Talë të Lezhës. Nga burimet hetimore, Vizion Plus mëson se viktima Pjetër Kaza u ekzekutua brenda oborrit të shtëpisë së tij me pistoletë me silenciator pasi nuk raportohet për zhurmë të shtënash. Pjetër Kaza punonte në minierën e Spaçit dhe sipas të dhënave, ishte kthyer në banesë rreth orës një pas mesnate. Dyshohet se vrasja e tij lidhet me një zinxhir të gjatë hakmarrjesh, që zanafillën e ka në vitin 1994 me vrasjen e Ndue Kazës, ish-shefi i krimeve në qytetin e Rrëshenit, vëllait të viktimës. Autorët e dyshuar të kësaj ngjarjeje ishin vëllezërit Dodë dhe Agustin Gjini, të cilët u arratisën pas krimit. Në vitin 1997, Martin Kaza, vëllai i viktimës, ekzekutoi për hakmarrje vëllezërit Gjini në qytetin e Laçit, ngjarje për të cilën u dënua me 22 vite burg. Konflikti nuk u mbyll me kaq. Më 28 prill 2024, në Belgjikë u vra një tjetër anëtar i familjes Kaza, Agustin Kaza, vëllai i Pjetrit. Ai u qëllua për vdekje në një lokal shqiptarësh në Bruksel, ku autorët e goditën disa herë në kokë dhe kraharor. 57 vjeçari i vrarë këtë të diel është viktima e tretë e gjakmarrjes në familjen Kaza. Një turist humbi jetën dhe një tjetër është në gjendje kritike pasi ngelën në det të hapur për disa orë në zonën përballë Shkëmbit të Kavajës. Sipas policisë, dy turistë, 34 dhe 31 vjeçe që jetonin në Angli, po lundronin me jet ski, por më pas ata kanë humbur kontrollin dhe kanë rënë në det. Ata u gjetën nga policia kufitare, por ekipi i urgjencës që po i priste në port konstatoi vdekjen e 34 vjeçarit. Ndërkohë, 31 vjeçarja është dërguar me urgjencë në spital ku ndodhet në luftë për jetën. Trupi i pajetë i 34 vjeçarit është dërguar në morgun e Tiranës dhe pritet t'i bëhet autopsia. Gjykata e Tiranës vendosi masën e sigurisë burg pa afat për të arrestuarit si pjesë e rrjetit të trafikut të armëve nga Kosova drejt Shqipërisë. Megjithëse u kapën me pistoleta të cilat do t'i shisnin, avokatët e quajtën arrestimin të paligjshëm. Ata kundërshtuan veprimet e policisë, e cila stimuloi blerjen e armëve. Policia, policia shtrim tok, tok. Tetë të arrestuarit për trafik armësh nga Kosova do të qëndrojnë në burg pa afat me vendim të Gjykatës Penale të Tiranës. Në qeli do të qëndrojnë Emirel Tusha, Leandro Haxhiaj, Fabrizio Berberi, Ricardo Hajdaraj, Visar Murati, Kevin Farruku, Geraldo Muraj dhe Adriano Shehu. Të tetë të dyshuarit heshtën përpara togave të zeza. Avokatët e tyre pretenduan se arrestimi është bërë në mënyrë të paligjshme, pasi policia ka simuluar blerjet e armëve. Mbrojtësit ligjorë thanë se përmes këtyre veprimeve, uniformat blu po i drejtojnë vetë njerëzit drejt krimeve, ndaj i kërkojnë gjykatës faktet penale për secilin nga të dyshuarit. Një tjetër kërkesë që iu bë trupës gjykuese ishte edhe akt-ekspertiza për armët nëse janë apo jo funksionale. Gjatë operacionit të së premtes Puzzle, blutë e Tiranës kapën 14 armë zjarri, 12 pistoleta, njëra prej tyre me silenciator, dhe dy automatik, si edhe 2077 fara kanabisi, krehra dhe municion luftarak, tre automjete dhe 8 celular. Hetimi për trafikun e armëve nisi 5 muaj më parë, ndërsa në 1 prill, në pranga përfunduan edhe dy persona të tjerë. Policia, policia shtrim tok. Një 67 vjeçar humbi jetën në një aksident rrugor mesditën e kësaj të diele. Ngjarja ndodhi në hyrje të Bilishtit, ku një makinë përplasi për vdekje 67 vjeçarin që po udhëtonte me motor. Sipas policisë, makina drejtohej nga një 25 vjeçar, i cili pas ngjarjes u shoqërua në komisariat për t'u marrë në pyetje për rrethanat e aksidentit. Psikologët japin alarmin për shtimin e ankthit dhe depresionit tek fëmijët. Të dhënat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë tregojnë se shkaku kryesor është mjedisi digjital dhe varësia e të vegjëlve ndaj pajisjeve teknologjike. Fëmijët dhe adoleshentët po përballen gjithnjë e më shumë me probleme të shëndetit mendor si ankthi dhe depresioni, të nxitur nga ndikimi i mjediseve dixhitale. Këto shqetësime ngre edhe raporti i fundit i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, i cili thekson se hapësirat online po ndikojnë ndjeshëm në mirëqenien emocionale të fëmijëve. Po çfarë thonë specialistët e shëndetit mendor për këtë fenomen? Është ulur ndjeshëm mosha kur fillojnë problemet e shëndetit mendor, tek fëmijët dhe më pas tek të rinjtë. Simptomat dhe ajo çfarë lidhen kryesisht me shqetësimet referohen tek depresioni, tek ankthi, tek atakat e panikut që ndodhin qysh në moshë të fëmijërisë tashmë dhe kjo ngre alarmin si tek prindërit, tek pjesa e edukimit tek shkollat, po ashtu edhe te profesionistët ku atyre u duhet të ballafaqohen. Varësia dhe ekspozimi i vazhdueshëm ndaj pajisjeve dixhitale ka bërë që fëmijët të dëmtojnë perceptimin e tyre, duke i krahasuar veten në mënyrë të pabarabartë me të tjerët. Për ta parandaluar, specialistët thonë se është i rëndësishëm një menaxhim i përbashkët nga prindërit, mësuesit dhe institucionet. Duhet të ishte një menaxhim i mirë i rastit, qoftë nga profesionistët e shëndetit mendor, qoftë nga shkolla që është institucioni edukues, po ashtu edhe familja, pra të gjitha këto së bashku të ngrenë strategji, të jenë pjesë e strategjive kontrolluese dhe koordinuese të platformave, sepse nëse gjërat fillojnë të zbatohen në këtë mënyrë, do të kemi më tepër rezultat dhe parandalim, sepse kur ndodh problemi, kur fëmija ka situata të të rënda ose edhe qoftë shqetësime, simptoma të lehta që lidhen me shëndetin mendor, me ankthin, me depresionin, atëherë shumë bëhet më bëhet më e komplikuar situata në kuptimin që ai fëmijë tashmë e ka krijuar varësinë, e ka dëmtuar perceptimin, e ka filluar tashmë ta krahasojë veten në një mënyrë të pabarabartë me të tjerët, vetëm duke qenë pjesë aktive e përdorimit të teknologjisë. Problemet me përqendrimin, sjelljet agresive, dëshira për vetizolim, mungesa e komunikimit dhe shmangia e situatave sociale janë vetëm disa nga simptomat më të zakonshme të ankthit tek fëmijët. Gjatë muajve të këtij viti ka rënë numri i birësimeve të reja në vendin tonë. Pavarësisht interesimit të çifteve kryesisht të huaja, birësimet janë kushtëzuar nga mungesa e fëmijëve të shëndetshëm. Numri i çifteve në pritje për birësim ka rënë ndjeshëm, nga 50 vitin e kaluar në vetëm 30 gjatë këtij viti. Kjo pasi numri i fëmijëve të shëndetshëm për t'u birësuar është i ulët. Nuk është se kemi një rritje në fakt të kërkesave, janë pak a shumë të njëjtat. Kjo për arsye sepse dhe janë ndërgjegjësuar që dhe numri i fëmijëve të braktisur në institucion është më i ulët, duke marrë informacion pranë Komitetit të Shqiptar të Birësimeve, janë ndërgjegjësuar për këtë pjesë, por gjithashtu i kanë dhënë mundësi vetes dhe për të patur ndoshta një shtatzani jo në mënyrë natyrale, por nëpërmjet fertilizimit in vitro. Aktualisht ky numër është 30 çifte, që do të thotë ka rënë nga viti i kaluar, që ka qenë rreth 50 çifte, që do të thotë këta 30 çifte që kanë janë në listë pritje, janë duke pritur për një propozim të mundshëm sipas kërkesave të tyre, ndërsa pjesa tjetër e mbetur, që thashë nga 50 rreth 50 çifte që kanë qenë vitin e kaluar, këta një pjesë kanë birësuar, një pjesë janë tërhequr nga procedura për arsye personale me kërkesë të nënshkruar prej tyre, ose disa kanë arritur dhe të kenë shtatzani të tyre. Mungesa e fëmijëve të shëndetshëm për birësim ka bërë që numri i kërkesave të tejkalojë ndjeshëm atë të birësimeve. Numri i kërkesave e tejkalon numrin e birësimeve, duke qenë se fëmijë të shëndetshëm, të cilët janë të deklaruar të braktisur me vendim gjykate, arrijnë të birësohen menjëherë, edhe pse ky numër nuk është në rritje, pra fëmijë të shëndetshëm që janë kontigjent për t'u birësuar nuk ka në institucione. Pra, dhe ne në listë pritje kemi fëmijë kryesisht që janë në moshë madhore ose me probleme të rënda shëndetësore apo të shëndetit mendor. Nga ana tjetër, çiftet e huaja, ndryshe nga ato shqiptare, tregojnë gatishmëri për të birësuar edhe fëmijë me probleme shëndetësore apo më të rritur. Çiftet e huaja janë më shumë të predispozuar që të birësojnë fëmijë me problematika shëndetësore, në moshë madhore, të një race tjetër, apo dhe probleme të shëndetit mendor. Grupmosha më e kërkuar mbetet ajo një deri në dy vjeç, ndërsa fëmijët mbi dhjetë vjeç kërkohen shumë më rrallë. Një automjet është përfshirë nga flakët teksa ishte në lëvizje pranë tunelit të Krrabës në afërsi të fshatit Dopaj. Zjarri ka shpërthyer papritur në pjesën e përparme të makinës, duke detyruar drejtuesin e mjetit të ndalojë menjëherë dhe të dalë nga mjeti. Fatmirësisht nuk raportohet për persona të lënduar, ndërsa makina është djegur thuajse plotësisht. Shkak dyshohet se është bërë një defekt teknik në sistemin elektrik të automjetit. Shtrëngimi i kredive për apartamentet sipas ekspertëve nuk pritet të japë efekte të shpejta edhe për rrjedhojë të sjellë ulje të çmimeve. Ardian Civici thotë se masat përveç kontrollit të riskut mes bankave dhe klientëve synojnë kufizimin e orientimit të kapitalit në tregun imobiliar. Me hyrjen në fuqi të masave shtrënguese të Bankës Qendrore për kreditë për banesa, pyetja që shumë individë bëjnë është, Të vijojnë me shitblerjet apo të presin se si do të reagojë tregu? Eksperti i ekonomisë, Adrian Civici thotë se efekti i masave nuk do të jetë i shpejtë, por qëllimi i tyre është një kontroll më i mirë i ofertës në treg. Tregu nuk pritet që të reagojë në mënyrë imediate, sepse ka kërkon dhe kohën e vet që të ndihen efekti i këtyre masave, po gjithsesi ajo që synojnë këto masat është në një farë mënyre një frenim ose kontroll i ofertës për sa i përket apartamenteve të reja. Nga ana tjetër kërkesa vazhdon të jetë shumë e lartë dhe besoj që vetë tregu do dojë akoma kohë që t'i korrektojë çmimet, t'i stabilizojë ose të mendojmë që edhe mund të jenë në ulje. Sipas Civicit, heqja e mundësisë për të marrë 100% të vlerës së pronës kredi nuk është një shtrëngim që vjen nga ndonjë krizë në horizont, por janë masa që kanë një efekt parandalues. Këto konsiderohen masa makroprudenciale parandaluese që Banka e Shqipërisë, ashtu si dhe bankat tjera qendrore, i marrin herë pas here për të eliminuar mundësinë e krijimit apo shpërthimit ndonjë flluske këtë rastin e ndërtimit për sa i përket këtyre masave që u morën. Nuk janë masa që janë të ndikuara nga një krizë reale aktuale, po janë masa parandaluese që kanë të bëjnë Pikërisht me faktin që të shpërndahet risku. Por eksperti i ekonomisë jep edhe një tjetër arsye pse u morën masa të tilla. Është dhe një mënyrë për të kufizuar orientimin e kapitaleve dhe investimeve në mënyrë kaq masive në sektorin e ndërtimit, në sektorin imobiliar, sepse ky fenomen, nisur dhe nga eksperienca e krizave të ngjashme në vende të tjera, shenjat e para të krijimit të një flluske e ka pikërisht një orientim shumë të madh të investimeve dhe kapitaleve në këtë sektor. Që pas pandemisë, ndërtimi dhe tregu i shitjes së pronave janë dy nga tre sektorët që bashkë me turizmin po udhëheqin rritjen ekonomike. Ndërsa tregu i pasurive është sektori i parë që po dominon në investimet e huaja për disa vite rresht. Viti 2024 u mbyll me 318 milionë euro investime në këtë treg. Të martën maturantët do të japin provimin e parë atë të gjuhës së huaj. Nxënësit thonë se kanë nisur përgatitjet që në muajin janar për lëndët në të cilat do të testohen njohuritë e tyre. Përgatitjet për testet e maturës shtetërore janë drejt përfundimit, teksa maturantët ndodhen vetëm pak ditë larg provimeve. Sipas tyre, kjo periudhë ka qenë intensive dhe e domosdoshme për të strukturuar informacionet e përfituara gjatë tre viteve të gjimnazit. Mendoj që ka qenë shumë e nevojshme, duke qenë se ne kemi marrë një informacion mjaft të gjerë, që nga viti i parë deri në vitin e tretë, janë koncepte të cilat kishin nevojë për përsëritje dhe seleksionim. Kjo na ka ndihmuar goxha, na ka ndihmuar të fokusohemi në pikat kryesore të cilat do na nevojiten për këto provime. Kemi kohë që përgatitemi, kemi bërë konsultime të vazhdueshme që nga janari, por përgatitja ka filluar që në fillim të vitit. Mësueset kanë bërë zhvillimin e testeve të ndryshme ndër vite ndër të maturave gjatë orëve të mësimit. Maturantët kanë zhvilluar gjithashtu edhe testet provë përgatitore. Të bazuara në tezat e viteve të mëparshme, një proces që ka shërbyer për njohjen më të mirë të strukturës së provimit dhe disiplinës që ai kërkon. Ne i kemi zhvilluar në fakt siç do zhvillohen provimet e maturës. Secilin provim kemi bërë si fillim Bëmë anglishten, pastaj gjuhë letërsinë dhe më pas matematikën, edhe ndarjen në klasa e bëmë siç do jemi në maturë, që të mësoheshim pak kë do kishim afër me procesin, i kemi dorëzuar telefonat, çdo gjë është kryer si atje. Vështirësia nuk m'u duk shumë e madhe, sepse mora notat që prisja të merrja. Na u shpjeguan gjërat si do zhvilloheshin, si do shpërndaheshim nëpër ambiente pra, edhe prandaj edhe e kuptuam pak a shumë procedurën që do ndiqej edhe te shkollat ku do shkonim, ku do organizohej testimi. Për sa i përket lëndëve me zgjedhje, pas plotësimit të formularit A1, A1Z, pjesa më e madhe e maturantëve kanë ndjekur të njëjtat prirje tradicionale të viteve të fundit, duke fokusuar zgjedhjen në lëndët me karakter shkencor, me interes të lartë në informatikë. Përgjithësisht, nxënësit orientohen drejt profesioneve apo dhe drejt kërkesave që kanë fakultetet. Shumë fakultete kanë të përcaktuara lëndët të cilat nxënësit duhet të punojnë në maturë, por që dhe duhet të kenë provime zgjedhje. Kështu që në këto fakultete përgjithësisht nxënësi është i detyruar që të bëjë një zgjedhje të caktuar në lidhje me një lëndë. Por në shumë raste ka ndodhur që nxënësi ka zgjedhur një lëndë tek e cila ai ndihet i sigurt për sa i përket provimit të maturës, ndoshta fakulteti nuk ua kërkon si një domosdoshmëri, por ama ka zgjedhur lëndën ku ai është më i sigurt. Po, shkolla jonë e ruan akoma këtë traditë, ne kemi shumë nxënës të cilët zgjedhin lëndët shkencore, por njëkohësisht kemi vënë re që vazhdon kjo tradita për të zgjedhur ekonominë apo qytetarinë. Maturantët do të nisin zhvillimin e provimeve që prej datës tre duke përfunduar me 24 qershor. Të gjitha provimet do të fillojnë në orën 10:00 dhe do të zgjasin 2 orë e 30 minuta. Kjo ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.